Vajza zvet është ajo goca 10 vjeqe. Ajo që mbedje plagosin. Po, erdhe këtu të de, të port, o, të ta barda, më tha, mu dhe më kanë vra, tha, a ishte me gjama nu, i kishte të dy, njërin kam pluma, më tha, mu më kanë vra me pluma. Vajza vogël, erdhe vajza vogël, po, ja, po, këtu isha, ja, se këtu vjen e lunë, gjithë ditë, o borë im, këtu. I ka vdek dhe i shoqi para 2 vjeqë, edhe... Jeton dhe me qira? Me qira, jemi unë edhe ajo. Shtu nisha brenda, tu bo gjelen edhe quni i vogël ishte të fjet. Edhe më tha, mami, tha, qovë, tha, se ka në livrasje. Qa, më, një gjitha armë, tha. Qa armë, më, po, me brëshëri, tha, po, që i hashtë di, nuk e di, tha, se qëfar ka në. Edhe të një kur dolem na, kur dhe gjumë se këshu këshu. Kështu rëfe në gjarin kjo zojnë, banesa së cilës ndodhet në gjitur me lokalin ku ndodhi atentati, ndërsa ishte fqinje me Mimoza Pajën, e cila mbeti viktim. Jashtë kamerës pronari banesës ku banonte 58 vjeqarja, tregon se ajo jetonte me qira në godinën e tij prej 10 vitesh, nuk ishte në gjendje të mirë financiare, ndërsa kishte raste që nuk arrinte dot të paguante as qiran. Familjarët i dhanë lamtumirë në fundit të ndjerës, ndërsa në rrjetet sociale reagoi me një mesazh edhe djali i saj. Pasmeje ndodhet lokali në zonën e Don Boskos ku ndodhi atentati i mbrëmshëm me një të vrarë dhe 6 të plagosur, ndërkohë vetëm 50 metra larg këtij lokali banonte edhe viktima. Të friksuar nga ngjarja mbeten edhe qytetarë të tjerë të cilët banojnë në atë zonë. Darëtinë prasmë mi, vrave të vrasë dhe ty. Edhe këto probleme zhidh vetëm vendosja e ligjit në pushkatim. Unë tash kam marrë, po ja unë turri e ngjava gjë. Si ndodhi? Asë gjë zi më gjatë ishte mëna, vetëm një problem në pushë. Kalamajt e kam jashtë, të ikën me nonën me gjithë gruan këtu. Trina i kriminali që e boni këtë vend, po. Zotë, sa të të ikim për këtë vene, se imi rritë e plakë, po, shu e ka që u këj. Shënjështër e këtë atentat ishte Fatjon Murataj, i cili nuk ndodhej në lokal në momentin e të shtënave. Murataj njët si miki e Ndrit Dokles, dërsa njët për armisin me grupin e Ervis Martinajt. Murataj gjithashtu është i përfshirë në vrasjen e Brilant Martinajt, kushëriri të Ervis Martinajt. Gjatë mbrëmjes së të dielës, nga të shtënat në drejtim të lokalit në Don Bosco, ku mbeti e vdekur 58 vjeçaria Mimoza Paja, u plagosën 6 persona, 3 prej të cilëve ndodhen ende në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ndodhi në orën 21:05 minuta në rrugën Anastas Shundi, ndërsa pista kryesore e ngritur nga hetuesit është përplasje midis bandave kriminale. Autorët të cilët dyshohen të jenë 2 persona dhe shoferi që i shoqëronte, lëviznin me një BMW seria 5 e cila u gjetë djegur te ura e Sulmerës në fshatin Likmetaj.